nuk do ketë më pagë në 250 euro në Kosovë. Me gjithë kundështimet e opozitës, legislativi miratoj në parim projekt ligjin që i hap rrug rritjes pagës minimale. 68 deputetëve të cilët i dhanë dritën në gjelë për këti projekt ligji, si rolher, ju bashkua edhe lista serbe. Kjo si pas opozitës ishte marveshje mes qeverisë e deputetëve serbë, duke lënë jashtë veteranët. Kur po keni interes, me kalu vendimit si ligji për pagën minimale, po merë një vesh kolaj me listën serbe dhe me grupit tjera politike dhe po e kaloni. Por më pas kjo mohua nga partia në pushtet. Grupi parlamentar i Lëvizjes Vetëvendosje ka diskutuar vetëm me grupin multietnik. Fatkeqësisht në mungesë të PDK-s ata e dërguan listën serbe që t'i japin këtë konotacion i cili pastaj u përcjell apo është përcjell edhe nga shoqata veteranëve në reagimin e tyre. Sidoqoftë, ky projekt ligj u kundështua vazhdimisht nga opozita. Shqetësimi i saj ishte edhe mos përfshirja veteranëve të UÇK-s në këtë projekt ligj. Ali kjo ishte arsyeja që partia më e madhe opozitare, PDK, nuk mori pjesë fare në seancë. Këta veteran nuk janë borë për këtë qëqëri. Janë patriot që meritojnë respektin e plotë të secilit prej nesh, por veç mas të qeverisë dhe të institucionë. Derisa seanca po vazhdonte me pikat të tjera, edhe deputetet e aleancës e lëshuan salën për të dalë në konferencë për media. Nga holli kuvendit, kreu i AAK-s Ramush Haradinaj, votimin e projekt ligjit e quajti fitore të shërbimit sekret serb. Sa të kemi pa një fitore të fëmive të bashkëve ose të udhëvesh, për krahën edhe me votën e lishtë serbe, pa transparent, me durë përpjet lishta serbe, vetë vendosje. Kras pagës minimale, pas më shumë se një viti, kuvendit e martën emëroj edhe antarët e bordit të autoritetit të konkurencës, andaj pritet funksionalizimi i këti institucioni. Për të mbrojtur konkurencën e lirë dhe efektive në vend.